Që është zuk pasha Zotit. Ka si vetëm besh. Si është tash që ashtu. Ja, Ah, besh, besh. Po të shkujmë në Shkup. Allah i le besh. Ha, Po shkujmë, ha? po që, Ka dal besh. që bo zuk. Kre që, Bele Allah, e kum bu njet me të kallzu diçka. Pa në mërëm ka zë udhe, që Ka po dal, ka disë. dal, ka dal, Allah i le besh, mos u ngëti. E, mos u Tash gët. të dhezi be, Ka dal ti mos u gët. E, nga knej besh. të të mu jem bre zuk. E, qyre, se une atë ditë ka shkuën për Ferezaj. Pa e katër ditë, E, para 4 Po. ditë të shkue. Pa, Une, ani se po po ka disë. dole, ka dal njerë, prit, Allah Qa një. bo, bre? prit. Qyre besh, unë kam të losh me prostot. Po, Beli Allahu ka na shkua nena det. Unë që aty të shku para nena të të gro, po e qa po da me thonë bre zuk, s'ka nga ki ti që të besh. në unë një kojsh, Beli se më Allahu, plos. Qa po dan? po vjen kesh më thonë veç nga ti, Po besh. të të mu jem bre zuk. E, të shkua det, në Lipjan, Po ka shkojnë për Fejzaj, të të groa nena, i grasha. Po, e mu unë e knena. Kërk, jëm dhije Qysh? besh. që je të thonë o zuk. Allahu jëm dhi që të shëte era kanalizimit aty, Një farere që një vike. farë ere. Ti i grasha një nam, unë e knena, Qyrë për mu kellin kërra. jëm dhi në kërë. E, kur për grote atë nena të shkue, prostot aty për më më besh. E qa po thu me bo zuk Një ta? grau më ka dole besh, mos më gut, se beli vëllohi, mos po dhina, mos po pshurna ka shkuj më petani. Po ti qa shtë thuj o zuk grejk ma ka dole, se s'po nga ma mon. E, nga te, Kush ta mon ka nëzë burë. a, ty për jo më po vike keq, nga te, e, Me dy, dvike kesh më më thonë, s'dvike kesh më më dhinë kërë. po qa me muna, nga te knina, po nga knina. Po po të të mu jam Allah ile besh me shku shkuj, veç më gut, a munit ku mos u gut. zuk. Jo s'po gut na, unë se kom di që që puna. E, qashtu besh. Si të rrë, Po ata Allah ile shkujmë ka dole që shtë që, e, ku i lash do La të hile shtërngë, po shuhet e shtërnga vetën mos ma Po bë. sho syet e shtrëngujnë, veç edhe ti Allah ile mos u gut besh. Jo, jo, unë javash sa të mëj. E, a munit ta kam mos u gut për, po pështëlle ka dole shkujmë. Që pe pështilli, që? Po qështu, qështu pështëlle besh. Që, po që kërk? Ja, që kërk, po. Po. Qysh për bjetësh, qa leja që knej? Po që shtu bre zuk, mos më habit se më qëtë. E, nga te besh. Të të mu jam zuk. E, pështëlle, pështëlle besh. Të pështill jam. Hajt edhe pak, edhe pak, hajt edhe për për myë, thash. Ha? Hajt, hajt, hajt. Mërja hygjymi ka dole. Po po hëgjim të gëri E, qyshte. ku, Allah hile ku dhe që po shkujnë. Shkup, Ja zvi. se? Po, sho, ma dhash besë që si gro shpejt. O si grohe bre zuk. E, u krye besh. Normal qysh o tabela. Sa tabela? Me propis 120, 120. Po të 120 atë tabela, po ti mi gro 200. Kush mi prej Që grotit? ta në Lipjana ditë ka i na shkue, ti jep shë mu më jep ke knina. O zuk, nuk është problemi të kërri as të shpejtësia, po ty ventili të kalzhu ty s'po ta marr. Wallahi, s'di jo ventilin nga te. Hajt të djallë, hajt mos e hap syt. Qështu? Ta nza udhën shqiptare dhe këshyrë. Ta. E, Ka hajde shpejtësia, bismillah, e shydi billah. që ky tjetri? Ka dole, moja mani.